A je i sigur që do të më shku sot? Se po m'doket pak shpejt. Po jo bre, s'bo me lonë punën gjys, e di se Reza mundet me nru menin më njëherë. Sozi, a që kjo po thu për bërë për mua? Shebe, sa li seriosht. Allah hile, a i gole të bo me mua. E ke vendos mu më kalita? Unë veç diçka e di një punë. Me mujt veç një dit, me më shku mirë në shtëpi teme, darsëm do të me bo kësaj në qytet. Pse bre burr? Qa u bo? U, ko ke i vendost, edhe po vendos që shumë shpejt. Unë e prej sene me njëherë, nuk ka qka zgotëm. Po mirë se s'kem qa bojmë, prit të këqyrëm dhe vjen qa po bohet. O Salihi ka fajet, pasha Zotin a i ka. Që tash vjen gruja, po ka qenë me të po ty edhe drenin edhe me po shpin. Edhe prej sondit e keni këto. Se kur pe jeshe punëve të këqija, kur mos po të jekshin. E kishin manen që është me të njek mrota. O, kur ajo s'gu as me ka pe merresh kamërën katun me të? Qëto ju, o unë o ajo, njënën. Në vit. Qa ka posë ajo që u dek? Sa më valla s'ka pas. Shnërsi mu lakon. Po, unë nisa, je nisi me ndalë për para. O, hej, po ty as menja më nuk ta merë që. Alo, Ira, alo.